Qeveria ka shfuqizuar të gjitha vendimet si që thotë palishme të ministrave dhe zëvendës ministrave të LSDM-s, pasi nuk kanë pasur firmën edhe të zëvendës ministrave plotësues nga radhët e vëmëros. Si pas njoftimit të qeverisë, vendimi ka për bazë marveshjen e përgjinës, por edhe ligjin për qeveri. Ndaj vendimit të tillë para disa qasteve nga LSDM-ja kanë reaguar Oliver Spasovski në emër të kuadrove të kësaj partie në qeveri. Shkaki këtij hapi sipas arsyetimit të qeverisë është se me këtë është shkelur ligji për qeveri. Në Ministrinë e Punëve të Brendshme shfuqizohen gjithsej 447 vendime. Vendimi gjithashtu parashet rivendosjen e gjendjes së mëparshme. Nga LSDM thonë se tërë procedura është në kundërshtim me ligjin. Denes ka vlada ta predvodena o teknički od premier na VMRO DPMN, napravi novo seriozno prekršuvanje na dogovorot od pržinu. Dorheqjet tona si ministra dhe zëvendës ministra nuk ishin konstatuar nga ana e kryeministrit teknik. Sot qeveria e udhëhequr nga VMRO DPMN bëri shkelje të re të marrëveshjes së pergjinës, solli vendimi jo ligjor për shfuqizimin e të gjitha akteve të ministrave të sjellura para dhënjes së dorëheqjes. Me këtë vendim VMRO DPMN dhe Bashkimi Demokratik për Integrim i bëjnë të pamundura zgjedhjet. Nuk do të lejojmë që ky kaos të jetë në dëm të qytetarëve. Kjo tregon se BDI-ja dhe VMRO DPMN nuk dëshirojnë që të kemi zgjedhje të lira, fairë dhe demokratike. Lidhur me zhvillimet e fundit është prononcuar kryetari i VMRO-s Nikola Gruevski, i cili është përqendruar në listën zgjedhore, duke thënë se vetëm 582 votues sipas tij janë të dyshimt. Gruevski edhe një herë ka përsëritur qëndrimin se zgjedhje më 5 qershor do të ketë dhe se LSDM-ja refuzon përballjen me zgjedhjet nga frika e humbjes së tyre. Mjaft ishte edhe për lajmet e liferuara për mospastrimin e listës zgjedhore. Listë kjo që ishte shumë e mirë kur Zoran Zaev bëi kryetar komune, kurse nuk është e mirë kur VMRO DPMN e fiton. Mjaft më me rena për 200.000, 300.000, 400.000 votues fiktiv, kur kanë ngelur vetëm 582 votues të dyshimt. Është e qartë se nuk bëhet fjalë as për liri e as për demokraci, as për listë zgjedhore apo për mediat, por problemi është tek lidhja social-demokrate e Maqedonisë. Ata duhet ta kërkojnë mes tyre problemin. Nuk ka demokraci më të madhe se kur populli vendos me vota. Lidhja social-demokrate e Maqedonisë friksohet nga populli. Lidhja social-demokrate e Maqedonisë friksohet nga humbja dhe këtë opozita e din mirë. Ata janë të vetëdijshëm për rejtingun e ulët që kanë tek qytetarët, tha sot Gruevski.